e pra u rikthyem në studio për të njoftuar sigurisht me mysafirin e parë. Ne të martën ndoqëm konferencën që e dhan për shtyp për festivalin Skupi nga drejtori i atij festivali, ndërsa sonte në studio kemi thënë se do ta kemi drejtorin, por në fakt e kemi drejtorin artistik të festivalit Skupi, Osman Ameti. Mirë se na erdhën në 21 gradë. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Përshëndetje shikuesve të 21 grad dhe televizionit 21 në përgjithësi. Me që rastisat jem këtu për u bëdhe publike çmimi për humanizëm, i uroj televizionit 21 urime dhe një farë mënyre jam një falemderim se e shumë nga sa mundëm për të përcjell televizionin dhe emisionit e shumë që televizionit 21 bën ka një përkraje për gjeneratën e re dhe për njerëzit me nevoja sociale dhe për humanizmin në përgjithësi, kështu që urime edhe një herë. Pikërisht, faleminderit shumë. Ne përsërimi për t'ju përkrahur këtu. Thashë se kemi ndjekur edhe konferencën për shtyp, po festivali ka filluar tashmë që nga data 24. Që nga data 24, unë fakt sa po vi nga shfaqja natës së re, nga shfaqja italiane. Mund të them që pritshmërit janë ashtu, dhe më thënë që i kemi pas, është, dhe më thënë, publiko është në numër të konsiderueshëm, dhe në njerë bëhet edhe kallavollak i madhe, të si që ishte mbrëmë, për edhe sonte ishte njajtë. Skupi festival, në fakt, pa, Skupi festival është një festival ndërkombëtar, me karakter ndërkombëtar i teatrove. Kjo është, këtë vit është edicioni 12 dhe për ata që nuk kanë marrë akoma informacionin e duhur, Skupi Festival këtë vit mbahet në qendrën kulturore për 3 MKC në Shkup. Dhe në fakt kjo është viti i 4 që mbahet në radhazi në qendrën kulturore për 3. Duhet të flasë diçka pak për historiatin e Skupi Festivalit, sepse ka filluar në vitin 2007 dhe ka nisur rrugtimin e tij, domethënë nga Teatri Shqiptar Shkup. Dy edicionet e para e mbajtë aty, pastaj ka lëviz në teatrin e dramës në Shkup, pastaj në teatrin kombëtar në Macedonas, teatrin e komedis, është rikthyer në teatrin shqiptar Shkup, po tash këto 4 vitet e fundit për shkak të renovimit, Skupi Festival është i detyruar të organizohet në një skenë tjetër, në skenën e trinë. Do me thënë, kur thua është i detyruar, se nuk ka hapsir tjetër, ju konvenon hapsira në të cilin po i zhvillon një shfaqet? Po, jo, nuk them që ashtu, po realisht Skupi Festival ka lindë në Teatrin Shqiptar dhe aty besoj që duhet të vazhdojnë, po për shkak tani për tani edhe Teatri Shqiptar nuk e zhvillon aktivitetin e ti në skenën edhe në godinën e vetë. Sepse është, si që dimë, është në renovim. Nuk kam baruar ende, ndërti? është në renovim, pa. Shpesojmë të mbarojmë, të fillojmë, të këthejmë së shpejti aty. Edhe si ansambl, në Teatri Shqiptar me që janë pjesi ansamblit, por edhe si një ndër themelusit dhe si drejtori artistik i festivalit. Për të vazhduar, pastaj me festivalin, tani provat dhe shfaqet i mbani në për objekte të ndryshme, apo në teatrin turk më duket? Të shqipë flasim për Teatrin Shqiptar. Pa. Teatrin Shqiptar për momentin është duke funksionuar në skenën e teatrit të komedis. Në fakt e ndanë me teatrin e komedis, teatrin turk dhe teatrin shqiptar. Është, dhe më thonë, njërë të përkoshme. Shpesojmë që slite që pas viti 32, po unë nuk jam, dhe më thonë, nuk mund të flasë një mund të teatrit. Mise për teatrit, nuk tha se u dhanë disa premtime se do të mbaron të në shtator, me sigurin nuk gabojmë se edhe unë isha në ngjarje, nga arkitektja cila po mirej me këto qështjet e ndërtimit, mirë po se duket, po zvaritet. Shumë kam dëshirë, po zakonisht në Balkan gjithmonë zvaritet nga pak punët. Unë shpresoj që nga informacionet e fundit që janë, që në vinë kështu dhe shpresoj që pas vitit 3, dhe më thënë, Teatri Shqiptar do të vazhdoj aktivitetin në skenën në godinën e vetë. Vërtojmë, derisa ju koordinuen e mirë, besoj edhe me trupën e teatrit Macedonas dhe nuk keni ndoshta pengesa, atëherë është në regullë për juve, apo jo? Jemi të jemi të Skupi. Këtë vit Skupi Festival filloj me një moto për te i barierave që kishtë të bënd të paka shumë me vetë natyren edhe
me problematikën e skupi festival që kishtë në këto, sidomos vitin e fundit, por që arriti ti te i kaloj. Paka shumë disa gjëra u e zauruan edhe në presin, që në pres konferencën që mbajtëm, por edhe në hapjen, në duke televizionin mi se një ishte, me sa tjune, me sa në qofë se nuk është hapjen e edicionit 12 e ka bërë kryeministri i Republikës, zoti Zoran Zaev, fjalë përshëndesi ka majtë edhe ministri i kulturës, zoti Asaf Ademi, edhe ka qeni për dhe ministri i diasporës, Edmond Ademi, më thonë ka qenë një mbështetje e madhe, dhe më thonë dhe ka qenë një knasi dhe një ndërë që në kam bëtë, në fakt në hapje në ishim përthuj se një pjesë e madhe e qeverisë. Morëm një mbështetje që është me rëndësi, që ne do të vazhdojmë nga institucionet kulturore, që janë për t'i suportuar dhe për t'i ndimuar manifestimet edhe prodhimet kulturore, që është me rëndësi dhe më thonë ishte paka shumë publika, jo? Tani këthejmë dhe të ajo që është artistike. Mirë, para se të kalojmë aty, unë do t'i shandalur prapë këtu, e përmendët se edhe në konferencë kanë folur edhe në hapje për problematikat e festivalit, edhe zotri Musbajdin u shprese nuk ka pasur në bështetjen e duhur financiare në edicionet e kaluara. Do me thëmë, qëndron problemi vetëm të qështja financiare. A është problemi kryesora, po ka patur edhe pengesat të tjera, ku u tha, do me thënë, më konkretisht se kanë qeni penguar nga disa persona për të mos e mbajtur edhe festivale. Këta shmë janë të i kaluar këto, dhe ne nuk duhet mirëmi me të kaluam, duhet të flasim për tarmë. Po mund të rishfaqen edhe, andaj është mirë që të ti flasim. Pa. Skupi Festival ka një mbështetje nga Ministria Kulturës që nga themelimi, nga qyteti i Shkupit, është një një mbështetje simbolike, po që është e mirë pritur. Këtë vit Skupi Festival ka sponsor T-Mobile. Të më thënë, ne falemdorim publikisht. Në fakt, kjo është radha, në më thënë, radha hera e dytë, më thënë që kemi një bashkëpunim dhe një ndim për T-Mobile. Skupi Festival ka një ndim edhe mediale, edhe ndim në përgjësi nga Gazeta Koha, nga televizionet në gjuhën Shqipe në përgjësi, më thënë ne i falemderojmë gjitha mediumet. Për neve kjo ka rëndësi. Ne shpresojmë që një pjesë madhe problemeve kemi zgjidhë. Normalisht, ambicjet e tona janë që festivali në vazhdimësi të rritet, sepse ne gati, ne jemi, kjo është edicioni 12 dhe ambicjet tona janë që festivali të rritet, të ketë program më të gjerë, të ketë shfaqje më cilësore, të ketë përfshirje më të madhe geografike, sepse kuptohet nuk është më problematike të cilë një shfaqje nga Brazili, për shemë. Nikërisht. Pa, sepse rruga mund të kushtojnë sa një ndër pa. Ne kemi pas shfaqje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kemi pas shfaqje nga Irani, kemi një shtrirje. Këtë vit kemi një shtrirje më të ndërmën këtu në Evropë, po në përgjësi kemi pas shtrirje geografike, të pothuaj se në gjithë rruzën, të kësor. Shpresojmë që bugjeti i festivalit të ketë një rritje në edicionet të arshme për të pas mundësin dhe mundësin për të hyrë në bisedime edhe me produksione që janë të mëdha për të sjellë në skenën e Skupi Festivalit. Ju si drejtor artistik, si u shkoi organizimi, u lodhët sa do pak, ishte stresuese? Është duke esur si doni ju tani, jeni të kënaqur? Po, dhe më thënë, gjithmon ka në momentet fundit në improvizim, gjithmon ka në ndryshim, gjithmon ka në një problem, për është brenda kontrolit dhe brenda ështëtu dhe ne imi të knaqët. Më thënë, shpresojmë dhe më thënë që të shkojmë në këtë në vazhdimësim dhe më thënë me këtë për këtë temë. Bile dhe të zgjerojnë, si që thanë. Tani festivalit do zgjasë dheri më datë 30, apo e përmendëm në Qendrën për Kulturë Dherini, apo MKC në gjuhën Maqedone. Nesër do të shfaqet shfaqja Lidhje të Rrezikshme nga Bulgaria. Po, është Lidhje të Rrezikshme është një shfaqje e produksion bulgar e teatrit kombëtar të Plovdivit. Plovdivi është një, në fakt është
edhe si teatr, edhe si qytet është i dyti për nga rëndësia në Bullgari, pas Sofjes, kuptohet. Dhe është një teatr që ka një, si të them, një nivel të lartë artistik dhe me ansamblin dhe me repertorin e tij. Ne shpresojmë, domethënë dhe ftojmë edhe me këtë rast ftojmë publikun që të jetë sa më i pranishëm. Sepse po ju thoni se ka publik apo jo, ka interes të mjaftueshëm. Më keq nga që unë, po unë nuk e di, a thash fillim që unë erdha sa, domethënë pas faqes më njëherë në Bilemudesh të nxitoj pak që të kishim pashim materiale, domethënë për të parë në publikun që është në numër shumë të konsiderueshëm, domethënë numër të madh që është duke vizituar. Shpresojmë të vazhdojë kështu, sepse publiku të jepet një shans, ja Santi është dhënë një shans për të parë një shfaqje nga Italia. Për të parë një shfaqje në Itali, duhet të shkosh në Itali. Ne ja ofrojmë këtu, në skenat e këtë rast në skenën e qendrës kulturore. Kështu që biletat janë, domethënë, është çmim simbolik, është 150 dinar, është sa një pije, domethënë. Ideja është që të vim, ideja është që të ketë shkëmbim kulturor, ideja është që të shohin edhe ardhasi të shohin diçka se çfarë është në mod, çfarë është në trend në teatrat italian, çfarë është në trend në teatrat bullgare, rumune, e tu kisha edhe atë pyetje, domethënë cili është qëllimi i skupi festivalit dhe i gjithë këtyre shfaqjeve që lansohen. Të ne dim cili është qëllimi të pari një shfaqje, po më saktësisht i skupi festivalit. Qëllimi i skupi festivalit, po qëllimi i çdo festivali është që të afrojë, të krijojë kontakte, shkëmbim kulturor, të afrojë shkëmbim kulturor, të njohë artist dhe teatrot ndryshme, të ketë takime, sepse një farë mënyre festivali është një manifestim kulturor, jo një farë mënyre, po është një manifestim, ku aty takohen teatrot ndryshme, gjuhë ndryshme, estetikat ndryshme teatrore, prodhime traditave, teatrove të ndryshme. Për shembull, këtë rast, po marrë shembull, sonte kishim një shfaqje italiane që kishte elemente të komedies dell'arte, që është pak a shumë ajo teatri i njohur italian shikuit më hershëm. Nëse mbrëma do kemi një shfaqje teatrit bulgar, që ka një estetikë krejt ndryshe, dhe publiku ka mundësi të shohë, edhe një farë mënyrë ne mund të bëjmë edhe një krahasim. Se ku janë tatë, ku është, ku janë, se nuk them që nuk pretendojmë që ne kemi sjell kulmet e prodhimit të teatrit italian apo nëse mbrëma teatrit bulgar, mirë po ne kemi sjell diçka që atje po, një pasqyrë dhe këtu mund të bëhen edhe krahasimet, vlerësimet, të shkëmbehet përvoja, domethënë kjo është ideja e festivalit. Mirë, nuk është e lehtë të organizohet një gjë e tillë, dim të gjithë të pyetë, nuk është stresuese. Në fakt përgatitjet shkojnë gati, domethënë që kur e mbarojmë tani, domethënë nga dhjetori ne fillojmë me disa produksione ne edhe domethënë kemi edhe më herët si një vit. Sepse ndodh që ndonjë shfaqje që na është ofruar dhe që kemi komunikuar dhe që na ka pëlqyer, domethënë nuk e shohim për këtë edicion. Për brenda programit dhe e ofrojmë për vitin tjetër. Dhe kur hynë në bisedime me produksione evropiane, tani do më kishe interesuar, duhet jesh, do më thënë se nuk mund të athrasë është parë një muaj për para, adovish, sepse ata e kanë të organizume dhe të planifikume për thësja vitin kanë repertuarin e vete dhe janë të organizuar. Po seleksionimi e këtyre shfaqeve, si është bërë në fakt? Kush i zgjedh se këto shfaqe do të jenë tani në skupi festival? Shpjesë e stafit artistik të skupi festivalin, këtë rast festivalin... Keni do një kriter të posaqëm si i përzjedh një shfaqet të cila do t'jem pjesë marse në për edicionet e skupi festivalit? Zakonisht, është punë e selektorit. Këtë selektor është Senko Velinov. Po, është pjesë selektimin dhe përzgjedhjen e shfaqjeve që bëjnë që nga drejtori artistik dhe selektori. Domethënë është pak a shumë punë ekipore. Dhe skupi festival gati për çdo vit hap konkurs ku aplikojnë teatrë nga më ndryshme. Po.
dhe ndodhë me thënë, këtë vit kishim diku një numër me stadiune mbi 120 aplikime që kam për teatrë të ndryshme. Normalisht ne jemi të kufizuar, për shkak bugjetit, financave, sepse aty ka shfaqe që, dhe më thonë, kërkesat e tyre financiare për të... Mirë qëndroni në aspekt financiar, apo të vitë? Jo, jo. Festivalet, duhet këtë për të qenë edhe ma, për të pas mundësi selektimi dhe sprurje, shfaqeve edhe ma shtu, dhe më thonë, nej, se ato janë, besoj, mirë po prapë se prapë duhet i diskutojmë, për atë jemi edhe këtu në studio. Pak Night City shprejkni, se sigurisht mundër që anë të mirë eksistone dhe ajo anë pak e keqe të temë. Ne në fakt kemi pas një mbështetje nga Ministria Kulturës të 12 vite, ne shpesojmë që do kemi mbështetje edhe në tarë, sepse është... Sa është ajo mbështetje? është një 50% apo është më pak? është dikon të 70%. 70%. Mi asaj, ne shpesojmë vitin e arshëm dhe kemi ambicje më të mëdha dhe shpesojmë që të rritet kjo. Tani the se prej tani filloni të përgatiteni për edicionin e radhës, për të 13-jetin me kismet që do të ndodhe vitin e arshëm. Keni ndonjë ide se çfarë do të ketë, që nuk keni mundur të asiguroni këtë vit, po doni të asiguroni vitin tjetër? Ne në fillim, dhe me thënë, ta përfundojmë, ta përmbyllim, ta përfundojmë me sukses. S'keni bërë planet, dhe me thënë. Nuk e të ceka drejtani se festivali ka dhe karakter garuas. Në thënë, ka një juri që përzgjidhet për çdo vit. Këtë vit është juria përbëhet nga tre antarë, këtë vit është nga Almir Bashovi, që është një dramaturg i njohur me Bosnjak, po me famë më gjerë evropiane. Është regjisori i njohur Kushtrim Bekteshi, është edhe Dimqe Nikolovski, regjizor nga Shkupi. Ata do zgjedhin shfaqjen më të mirë, domethënë që do të shpallet në fund, pasi të shikojnë gjitha shfaqjet më të mirë. Ajo shfaqjet festoj me 30-jetin kur të mbarojë edhe shfaqja e fundit? Po, domethënë normalisht, domethënë pasi që të shohin të gjitha shfaqjet, do të kenë sigurisht ata do të përcjellin që nga dita nga nata e parë kanë përcjellën, në fund do japin një vendim për shfaqjen më të mirë të festivalit. Është vendimi i tyre, të shohin, domethënë. Më bëj qefi që gjithçka po shkon mirë. Tani të ftoj të provosh pa koktejlin e përgatitur nga Square 21. Është pa alkool sigurisht. Janë koktej shumë të mirë, ata që kanë qenë në 21, një Square 21 e din se çfarë janë. Se ne mbaruam një pjesë të bisedës me aktorin tani edhe drejtori artistik i festivalit të Skupit. Po zoti Osmani, kisha dashur të pyes pak edhe për punën tënde si aktor tani. Verës keni pushuar, apo? Nuk keni patë të goba. Që ka shumë i mirë. Shumë i mirë, apo? Se mos ta lavdroj edhe vetëm tani e vendin tim të them, po me të vërtet janë të shishëm. Të flasim pak për punën tënde, keni filluar me prova të ndonjë shfaqeje tani për këtë vit, se di se keni qenë në pushime, nuk ka punuar teatri gjatë verës. Zakonisht teatrët e kanë si pushim verës. Po. Për shkak, po, këtë vit, ne kishim, si teatr, kishim një premier në maj, në 24 maj, në këtë ishte, teatr shqiptar kishte premier në shfaqjes Vdekja të Antonit. Po, e cila më duket që do të ketë repriza tani, apo? Dhe në regji të Dino Mustafiqit, një regjizor i njohur në rajon, vjen nga Bosna, po është me origjinë shqiptare nga Gostivari. Dhe është prit mirë. Unë kam qenë pjesë e kësaj shfaqe. është prit mirë nga publiku. Kemi bërë një, si them, një lëvizje në verën e orit. Kemi qenë festivalin e teatrove Marko, në Tiranë. Në Tiranë. Në Tiranë, dhe aty është pallëm si shfaqja më e mirë e festivalit. Sa bukur. Në fakt, aj festival e shkrujnë bas 10 vjetëve, është një festival që në një farë mënyre organizohet për teatrët, Shqipfolës ose teatrët shqiptare. Në me thënë nga gjitha trebat Shqipfolës. Mirë, nuk duhet të ankojmë edhe në Maqedoni ka pasur mjaftë së fundmi. Me sa shumë dhe shkojmë në Prishtinë me datë 23. Kjo është paka shumë, përket në këtë unë si aktori ansamblit, këtë shfaqje kam në... Po për momentin duke thënë nuk je si duke punuar në ndonjë shfaqje tjetër? Jo, për momentin janë në njësa plane, në fakt unë
jam pjesë e një filmi të edhe prodhimit produksionit që besoj deri ka fundi i vitit do ketë një premier. Për çfarë filmi bëhet fjalë? Bëhet fjala është filmi Pranvera e harruar në fshatin e Pranvera pa harruar në fshatin e harruar. Në skenar dhe regji Kushtrim Bekteshit. Aty janë pjesë edhe e produksionit, po kam edhe një nga rolet aty. Dhe është edhe një tjetër një premier në fakt botërore në Tallinn. Është një film të Robert Budinës, është produksion i Shqipërisë. Është sukses i madh, domethënë filmi është streja me streve dhe ka premierë në një festival që është një ndër 8 festivalet e kategorisë A në Evropë, në 15 festivale, ndër 15 festivalet më të mira në botë që është i kategorisë A dhe ka streja me streve me regji dhe skenar të Robert Budinës ka premierën me datë 28 nëntor tani. Shpresoj që të ketë sukses, shpresoj që të dalë mirë. Shpresoj edhe unë që të keni edhe ju suksese në gjitha sferat. Këto janë pak a shumë ato ashtu, po plane tjera janë plane derisa të mirë. Nëse nuk keni shtoni edhe diçka tjetër për festivalin Skupi, do të kisha dashur që të bëni edhe një thirrje për shikuesit që të vinë dhe ta vizitojnë deri kur kanë mundësi. Po ai ftojmë që të jenë në numër sepse do ketë vend, edhe në qovë se unë do ketë për ullëse, do improvizojmë ullëse. Pikërisht, po. Tjera, i ftojmë që të vinë të shojnë dhe të përcjelin, sepse është vërtet me... është edhe një humbi për... Ata ardashti do më thonë që sepse ka shfaqet që janë vërtet cilësore dhe me kualitet. Po pra, deri me datë 30, zgjatë festivali Skupi, me datë 30 tamë se dhe do të ndaje çmimi për shfaqin më të mirë, apo nga juria. Zoti Osman, ju faleminderit për bisedën dhe gjitha këto informacione, shpresoj që shkojmë barë edhe njëherë edhe të vazhdoj Skupi festivali të raditën edhe shumë e shumë vjetë të tjera. Faleminderit që ishit pjesë e 21 gradë. Faleminderit për ftesën, juraj sukses edhe juve.